Ky është sheshi kryesor i Varshavës, sheshi i qytetit vjetër ose Old Townit si quhet. Është sheshi historik i qytetit, sheshi më i rëndësishëm, por që ka dhe një arsye tjetër shumë interesante. Është një nga sheshet më të famshëm të Europës për arsye të historisë së luftës së dytë botërore. I gjithë ky shesh që ju shihni dhe gjithë qyteti i vjetër, një pjesë e cilit është rirestauruar sërish mbas vitit 1945, u rrafshua në luftën e dytë botërore. Rezistenca polake ndaj gjermanëve, dhe keni parasysh që lufta e dytë botërore filloi eksaktësisht në sulmin e Gjermanisë ndaj Polonisë në 1 shtator vitit 1939, rezistenca e polakëve ndaj gjermanëve nuk qaq e fortë në momentin e parë të sulmit që Gjermania arriti ta marrë Poloninë shumë shpejt, por që rezistenta e mpasme qytetarëve të Varshavës dhe të gjithë Polonisë për të mos ju nënshtruar pushtimit gjerman. Eksaktësisht në qendrën e vjetër të qytetit, ku kishte edhe një numër shumë madh të popullsisë hebreje, pati përplasje dhe luftime nga më të ashprat. Gjermanët ndërtuan një hapësirë të tërë të qytetit që e konsideruan geton e hebrejve. Ishte getoja më e madhe në Europë, e cila në atë kohë kishte rreth 400.000 hebrej që u rrethuan me një mur dhe qëndruan me densitetin më të madh të jetuar ndonjëherë në historinë e globit që njihet. Pikërisht atje, në vitin 1944, filloi protesta e famshme ose kryengritja e getos së Varshavës, e cila zgjati 40 ditë dhe çoi në rrafshimin e getos dhe në 10.000 jetë të humbura. Ndërkohë, gjithë ky shesh që po shihni këtu, pra Old Towni i sheshi qendror, pra sheshi i tregut, siç quhen atë kohë, ku është edhe statuja e famshme e Sirenës, pra sheshi i tregut në qytetin e vjetër u rrafshua gati 90%. I gjithë qyteti i vjetër i Varshavës, në 93% të tij shkoi në nivelin e themeleve dhe aty këtu mbetën pak mure. Në vitin 1945, mbasi ushtria kuqe i largoi përfundimisht gjermanët, edhe pse ajo qëndroi në periferi të Varshavës duke lejuar që gjermanët masakronin deri në fund popullatën civile të ngritur në kryengritje, një diskutim i gjatë nisi në Poloni. Stalini vendosi t'i dhuronte Polonisë një godinë të lartë, të ngjashme me 7 godina të ndërtuara në Moskë, që janë Ministria e Jashtme, Universiteti i Moskës, 2 hotele dhe sa godina tjera, eksaktësisht në qendër qytetit, këtu ku dikur kishte qenë sheshi më i famshëm i qytetit. Por qytetarët polak refuzuan. Mbas protestave që zgjatën thuajse 3 vjet, Polonia vendosi që sheshin e vjetër të tregut dhe gjithë qytetin e vjetër në një pjesë tij, jo në gjithë qytetin e vjetër, ta rindërtonte sipas fotografive dhe pikturave të vjetra. Ata morën pikturat kryesisht të fundit të shekullit të 18, të fundit 1700-s, kur kishte marrë formë sheshi dhe e rindërtuan të plot. Nuk është rindërtuar vetëm sheshi, janë rindërtuar dhe disa rrugë dhe unë do mundohem t'ju tregoj. Çdo shtëpi që shihni këtu, pra çdo godinë që shihni këtu, është një godinë e ndërtuar në vitin 1949-1956. Edhe statuja e Sirenës është vendosur në atë kohë. Edhe katedralet janë ndërtuar. Por çfarë ndodhi? Ata vendosën që ta ndërtojnë çdo shtëpi, do shkoj më tutje t'ju tregoj një dy shtëpia brenda, sipas modeleve të vjetra, duke përdorur teknologjinë e vjetër. Nuk përdorën betonin, nuk përdorën hekurin. Çdo shtëpi që shihni këtu është ndërtuar me tull të kuqe dhe me llaç, sipas modeleve klasik, me pjesën e poshtme me gur. Jo vetëm kaq, por çdo shtëpi e ndërtuar u ndërtua edhe në brendësitë saj me modelet e vjetra, me muret e trasha, pa prekur, pra stilin klasik. Çdo gjë që shihni në këtë vend, pra çdo gjë që shihni në këtë vend është moderne, është e ndërtuar mbas luftës dytë botërore, por në çdo gjë është ruajtur stili i vjetër. Shiheni për shembull portën. Të gjitha detajet e portës, porta vetë, të gjitha pjesët e sipërme, nëse shihni bufët e vendosur atje sipër, apo pjesën e rrushit në këtë dhe frutave në këtë drejtim, janë të gjitha të ndërtuara sipas fotografive dhe pikturave që ishin ruajtur nga Varshava e vjetër. Muret e dala për të ndërtuar kolonat mbajtëse të strukturave të vjetra janë po ashtu si ato që kanë qenë dikur. Madje shiheni edhe pjesa e brendshme, edhe muret anësore janë në të njëjtën trashësi që kanë qenë dikur. Në këtë drejtim mund të shohësh që në muret përballë ka piktura që kanë qenë dhe ato sipas pikturave të bëra, pra të ruajtura nga vizatimet dhe fotografit e vjetra. Sikurse ju thash, çdo gjë është bërë me tull të kuqe dhe me llaç,
shiheni vetë për ta kuptuar se si është ndërtuar. Kjo është një kapele vogël. Shive, çdo gjë është bërë tull, e kuqe dhe llaç dhe gur në nivelet e poshtme. Nëse ecën në këtë drejtim, do shohësh që qyteti i vjetër është i shtrirë deri në buzë të lumit dhe prej nga lumi mund të shohësh stadiumin ku do të luaj Shqipëria. Çdo gjë që shihni në këtë shesh, kur them çdo gjë që shihni në këtë shesh është e re. Por në vitin 1980 UNESCO vendosi të shpallte pasuritë UNESCO-s një qytet dhe një shesh siç është ky këtu, i cili nuk kishte vlerë historike sepse ishte një ndërtim i ri, nuk kishte vlerë po them të artefaktit sepse nuk ishin artefakte, por vendosi ta shpallte pasuritë UNESCO-s për arsye se restaurimi i tij dhe kurajo dhe vendosmëria e qytetarëve polak për ta rindërtuar siç ishte, u konsiderua një pasuri më vete për njerëzimin. Ktu mund të shihni se si edhe pjesa tjetër e godinave. Këtej shkohet në rrugën, është një rrugë shumë interesante, i shkon në drejtim të pjesës së pallatit presidencial aktual, ish pallati mbretëror, ka 2 sheshe të vogla, në pjesën tjetër është katedralja kryesore, po i shoj deri te katedralja, do t'ju tregoj pak sheshin. E gjithë kjo gjë që po shihni, pra nuk ka ekzistuar në luftën e dytë botërore, u rrafshua dhe u ngrit më pas fal këmbguljes së vet polakëve. Është një nga rastet e rralla që një qytet i tërë, qytet i vjetër, i cili kishte më shumë se 300 vjet që ekzistonte, u shëm dhe u ringrit nga fillimi, duke ruajtur fotografitë, pamjen, imazhet e vjetra. Në këtë vend është dhe kisha e vjetër, e cila është kisha ku janë varrosur personalitetet më të rëndësishëm polak, duke përfshirë edhe presidentin e Republikës Polake në luftën e dytë botërore, një pianist i njohur, po deri tek presidenti Kaczynski, i cili u rrëzua me avion në vitin 2010 duke shkuar në pyllin e Katinit, ku ishin masakruar polakët nga Bashkimi Sovjetik në luftën e dytë botërore. Shifini, edhe rrugicat e vogla të ngushta janë të ruajtura siç kanë qenë. Pra çdo gjë që shihni, që duket e vjetër, në fakt është ndërtuar pas luftës së dytë botërore, edhe kjo është një pjesë tjetër interesante. Shihni dhe shtëpitë, çdo gjë, edhe dyert, edhe hekurat e vendosur, tash janë në bazë fotografive. Ndërkohë përballë është kisha, e cila në këtë moment duhet të jetë e mbyllur, është kisha më e rëndësishme ku janë vendosur, ku janë varrosur personalitetet e politikës polake, edhe kripta, po ta shihni, kripta e katedrales është e vlefshme për vizitorët në një orar të caktuar. Kisha brenda është shumë e bukur. Do shkoj deri tek sheshi, po vetëm një pamje të kishës. Në të gjithë anën e saj janë varrosur personalitetet, janë varret në mur personalitetet famshëm polak. Ja dhe katedralja është shumë e bukur, shumë e madhe, po dalë sërish t'ju çoj deri tek sheshi për t'ju treguar se ku sheshi qendror. Çfarë dere? Shifeni çfarë dere. E gjitha në bronz, edhe dera thash ka ruajtur modelin që ka pasur, ndërkohë që vetëm 50 metra nga këtu ndodhet sheshi i dytë. Tash, çdo gjë që shihni është e rindërtuar nga fillimi. Ishte një prej vendimeve më të çuditshme të polakëve, të cilët në fakt vendosën të rezistojnë edhe sovjetikëve, edhe regjimit komunist. Të parët që rrëzuan komunizmin ishin pikërisht polakët, të cilët me lëvizjen Solidarnosc të Lev Walesës arritën që në vitin 1989 të gjynjëzonin regjimin komunist dhe të fitonin zgjedhjet. Sikur se thash dhe njerë, e gjithë kjo gjë që po shihni nuk ka ekzistuar luftën e dytë botërore, u rrafshua. Por vullneti i këtyre qytetarëve për të rikthyer historinë e tyre ishte impresionues. Imagjinoni dhe vërini pak në kontrast me ne që i patëm, i ruajtëm dhe i shëmbëm vetë pjesën më të madhe të gjërave që kishim, historike që kishim. Ja dhe sheshi, ky ishte sheshi që ju thash, edhe këto godina të gjitha, ja shifeni sheshin atë drejtim së bashku me kolonën, të gjitha këto janë të rindërtuara pas luftës së dytë botërore. Kjo është pjesa e hyrjes së qytetit të vjetër, Old Townit.